Do të vijojmë më tej, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur Johnson & Johnson në krye të fabrikës Baltimore dhe ka ndaluar prodhuesin britanik AstraZeneca, por detajet na e sjell Sara Ngakube. Po, pas një incidenti në një fabrik në Baltimore lidhur me procesin e prodhimit të vaksinave anti-Covid, së fundmi Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur Johnson & Johnson në krye të detyrës në këtë fabrik që në fakt ka shkatëruar 15 miliona të vaksinës së saj COVID-19 dhe nga ana tjetër ka ndaluar prodhuesin e ilaçeve AstraZeneca që të përdorë këtë strukturë. Johnson & Johnson është shprehur se do marë për si për përgjegjësinë e plotë Emergent BioSolutions pra kësaj fabrike në Baltimore dhe nga ana tjetër do t'i siguroj Shteteve të Bashkuara 100 milion doza deri në fund të majit. Gjithashtu Departamenti i Shëndetit dhe Shërbimeve Njerëzore në Shtetet e Bashkuara ka vendosur që të kontribuojë edhe me 23 milion dollar shtesë për zgjerimin e prodhimit specifik për dozat e vaksinës Johnson & Johnson. Nga ana tjetër, kompania për fabrika Emergent ka cilësuar nga ana tjetër në një deklaratë se 23 milion dollar të cilat do të kontribuohen, do të përdoren për blerjen e pajisjeve dhe mjeteve të caktuar që do të sigurojnë prodhimin biologjik specifik për vaksinën COVID-19 të kompanisë Johnson & Johnson. Por theksojmë nga ana tjetër se vaksina e AstraZeneca-s nuk është aprovuar momentalisht në Shtetet e Bashkuara, por vetëm ka përdorur strukturën në Baltimore për të prodhuar vaksinën e saj dhe një mënjanim dhe ndalimi i prodhimit të vaksinës së saj në Shtetet e Bashkuara është ndaluar pikërisht për shkak të këtij incidenti dhe gjithashtu kritikave që kanë ardhur nga qeveria e Shteteve të Bashkuara.